Ndonëse Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, ka shprehur gatishmërin që në fillim të tetorit të takoj përfaqësuesit e partive politike opozitare. Ende nuk ka ftesa zyrtare dhe nuk dihet nëse një takim i tillë do të ndodhë së shpejti. Kjo pasi opozita kërkon që fillimisht qeveria të ndryshojë marrëveshjen për demarkacionin. Por shefi i grupit parlamentar të PDK, Zenon Pajaziti, insiston se vetëm përmes dialogut mund të arrihet konsensus midis palëve për demarkacionin. Që do të jepet shans në farë mënyre një procesi të gjetjes një konsensusi. Ne shpresojmë dhe presim që kjo të ndodhë, pra të ketë një vullnet pozitiv për të gjetur një rrugë të përbashkët e cila këti procesi do të jepë peshën e durë dhe po ashtu do të heqë edhe shqetësimin qytetarëve, sepse padrejtësisht për gati një vit janë informuar, ndoshta në të shumë të në raste në mënyrë të gabuar për këtë proces. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Glau Konjufca, tha se pranojnë të ulen në një tryezë me pushtetin, vetëm nëse merren parasysh kërkesat e saj për demarkacionin. Demarkacioni aktual të anulohet. Vetëvendosja i ka propozuar edhe katër hapa të tjerë, siç do të ishte themelimi një komisioni bipartiak. Hapi i tretë do të ishte thirrja kryeministrit për malin e zi që marveshja të rinegocohej, pastaj edhe të mbaj një konferencë shkencore prej ekspertve, si hapi fundit të tentonim të negocionim që demarkacionin të shkputim nga liberalizimi vizave. Edhe partia tjetër opozitare, AKK-ja është vendosur në kushtin e saj para se të ullet për të diskutuar me pushtetin për demarkacionin. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka vetëm një kusht që kjo marveshje të kthehet në pikën zero, pastaj të gjindet një konsenzus nacional për këtë çështje me rëndësi jetike për Kosovën. Në asnjë trojezë nuk do të ulemi me kryeministrin, me këdo tjetër, për pos që të bisedohet për këtë verzion të marveshjes që e kanë nënshkruar qeveria Kosovës. Ndërkaq përfaqësuesi i nismes për Kosovën, Haxhi Shala, thotë se para takimit duhet të ketë një ftesë zyrtare nga kryeministri. Po ne s'pari nuk kemi ende ftesë, vetëm është deklaruar në për media se do të ketë një takim me kryeministrin dhe gjitha partitë, po deri më së nuk kemi ftesë dhe nuk mund t'ja përgjigje se si do të jetë, se çka do të parashajë ja ftesë, në qovë se kryeministri i Republikës Kosovës nuk lëviz nga pozicionet e veta, nuk kemi edhe pse të takohem ku ditë për pozicionimi i Jonit si parti edhe pozicionimi i qeverisë. Por shefi grupit parlamentar të PDK, Zenon Pajaziti, thotë se opozita nuk duhet të vë kushte sa i përket kësaj çështje. Nuk mendoj që mundet me u bë konsenzus edhe zgjidhje me kushte asnjëherë. Nuk mendoj që opozita i kontribon kësaj situate me kushte. Ata duhet të ulen bashkarisht me ne që të gjejmë zgjidhjen e duhur. Ratifikimi i marrëveshjes së kufirit me Malin e Zi është kosht i vënë nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës.